Tring Smiley, trimresha e malësisë. Një herë një kohë, në malet e ashpra të grudës, ku era përplasej në përshkëmbin dhe burrat rriteshin me bese pushk, jetonte një vajzë me emrin Tring Smiley. Ajo nuk ishte vajzë si të tjerat. Në sytë e saj kishte zjarr, në zemër kishte guxim e në shpirt kishte dashni për tokën e vet. Babai i saj, Smile Martini, ishte trim i njohur i malësisë. Ai e kishte rrit Tringën me nder, me fjalë të forta dhe me dashni për vendin. Por koha ishte e rëndë. Pushtuesit kishin ardhur me dhunë, me taksa, me zjarr e me frikë. Një ditë, mbi shtëpinë e Tringës razi, babai i saj u vra. Prej asaj dite, Tringa nuk qau si e dorëzuar. Ajo veshi rrobat e burrave, mori pushkën e babait dhe doli në mal. Njerëzit e shikonin me habi. Një vajzë me pushk, thoshin disa. Por Tringa u aktheu me vepra, jo me fjalë. Ajo luftoi për krah trimave të malësisë. Nuk u trem nga armiku, nuk u fsheh pas askujt dhe nuk e uli kokën para askujt. Kur kriste pushka në male, emri i saj dëgjoi mes burrave. Tringa është këtu. Dhe aty ku ishte Tringa, kishte guxim. Ajo nuk luftonte për lavdi, luftonte për babën e vrarë, për tokën shqiptare, për nderin e malësisë dhe për lirinë që populli e ndëronte prej kohësh. Thuhet se trimëria e saj u përhap prej fshati në fshat. Gratë ja përmendin vajzave, burrat ja përmendin djembe. E plesht thoshin, mos e mat trimrin me gjini, mate me zemër. Tringa Smiley u bë simbol i gruas shqiptare që nuk pret ta shpëtoj dikush tjetër. Ajo u ngrit vet, mori armën, mori besën, mori rrugën e vështirë të lirisë. Dhe edhe pse jeta e saj ishte e shkurtër, emri i saj mbeti i gjatë në kujtesën shqiptare, sepse disa njerëz nuk jetojnë gjatë me vite, jetojnë gjatë me vepra. Tring Smiley nuk ishte vetëm vajzë e malësisë. Ajo ishte zani i malit, pushka e nderit dhe dëshmia se zemra shqiptare kur ndizet për liri nuk njeh frikë.